Qatar passe e acusa o Paquistão Catinga. Então, o Mental Dove me. Eu falo, puxa, se é o Catalunha. Fation Gjinaj, kolegu im që ndodhet pranë Ministrisë së Brendshme. Fation, ndërkohë çfarë shet ti? Më komuniko pak atmosferën, situatën. Shohim nga lartësia ku jemi vendosur, shikohet nga sheshi Nën Tereza deri tek Ministria e Brendshme. Bulevardi është i tembushur, ndërkohë që vijojnë të vinë pavarësisht se në kohën atë fazën prej 15 minutash kur kishte tubime masiv drejt bulevardit dëshmorët e kombit, tashmë janë një numër qytetarë që vinë dhe i shtohen protestuesve të tjerë që janë vendosur e pozicionuar në bulevard. Dua theksoj dy element që pash gjatë kohës parakalimit, nëse mund të themi kështu, të protestuesve nga sheshi Skënderbej në drejtim të bulevardit dëshmorët e kombit, pavarësisht se ishte dhënë një komunikat nga policia për bllokimin e akseve kryesore, sidomos ku do të kalonin protestuesit, rreth orës që të jem konkretisht i saktë, kur kishin kaluar 30 minuta nga koha zyrtare e nisjes së protestës, ende vijonte njëra prej arterieve të Tiranës, rruga Muslim Shyri, që është për në daljen e qendër dhe merë unazën e vogël të kryeqytetit, ishte i lirë qarkullimi, ndërkohë që kjo detyroi disa nga protestuesit të rrethonin aksin dhe të ndalonin qarkullimin e mjeteve, ku desh ndërhyrja rrugorës për të liruar edhe qarkullimin dhe të ndalon televizjen e mjeteve për një drejtim tjetër. Nga ana tjetër, bie në sy edhe simbolet që kanë përdorur protestuesit, janë nga më të ndryshmet dhe më të veçantat që i mbajnë në duar, duke e konsideruar Shqipërinë disa prej tyre si narkoshtet, disa si kryetar të narkoshtetit Edi Ramën. Ka patur protestues të cilët vinë kryesisht nga radhët të rinve që përmendin plagën shoqërore të emigrimit masiv, suksesi i Ramës, gjithë populli emigrant, shkruan të në pankartën e tij një qytetar. Edi Rama me dy qeveri, një në burg, një në kryeministri, një tjetër pankarte shpalosur nga protestues të shumë që janë derdhur në bulevardin dëshmorët e kombit. Situata nga që parë shohim distanca është e largët, nga Nën Tereza deri tek Ministria e Brendshme, qytetarë të shumë kanë mbushur e të mbushur bulevardin dëshmorët e kombit. Në fakt, Fation, të shqetësojmë pak, pamja që ndodhet në pjesën e majtë lartë, është një pamje cila i shkon, se tuash, këndi i shikimit, deri tek Ministria e Brendshme e pakës më tutje. Pra, si shmund të shihni në planin e parë majtas lartë, është i gjithë bulevardi i mbushur dhe via e fundit që shihni, po, eksaktësisht kjo, pra këndi i shikimit shkon deri tek Ministria e Brendshme dhe pak më larg, që siç mund ta ndiqni, është totalisht i mbushur bulevardi për të krijuar dhe një ide. Okay, atëherë më fal. Romiri të kuptova. E kisha kuptuar mbrapsht. Atëherë kamera është vendosur tek Ministria e Brendshme në këtë moment, pra kamera është vendosur dhe në drejtim keni në perspektivë bulevardin dëshmorët e kombit dhe kryeministrinë. Pra mund ta dalloni vetë, kjo është pjesëmarrja. Shikoni deri ku arrin. Pra ka edhe pasaj, sepse kamera është vendosur mund tek Ministria e Brendshme, ka edhe pas kamerës manifestues të shumtë për të krijuar idenë e qartë. Mund të shihni marshimin ndërkohë që ka nisur edhe nga Partia e Lirisë, kryetari i saj zoti Ilir Meta, marshimin e eksponentëve kryesor të Partisë Demokratike, ndërsa në krahun e majtës që shihni kamera është vendosur pikërisht tek Ministria e Brendshme. Një pamje është nga kryeministria në drejtim të Ministrisë së Brendshme dhe Ana Sjeltas. Pra këto janë pamjet e fillimit, po themi ne, nëse mund të quhet fillimit, sepse ka thash protestues dhe manifestues edhe pas kamerës të vendosur pas Ministrisë së Brendshme. Por janë dy pamjet që japin si thua shkahet e kundërta. Njëra e vendosur tek kryeministria me drejtim Ministrinë e Brendshme, që ishte ajo që iku, ndërsa e para lart që shihni është nga Ministria e Brendshme në drejtim të bulevardit Dëshmorët e Kombit. Reagimin e tyre ndaj gjithë tyre padrejtësive të cilat kështu i quani të qeverisë Rama? Unë mendoj se do keni mundësinë që
ti ndiqni dhe ti raportoni të gjitha zhvillimet e protestës. Ju personalisht do qëndroni aty deri në arritjen e qeverisë teknike që është një ndër arsyet kryesore që keni thritur këtë protestë ju po Zoti Berisha? Ne do të qëndrojmë deri në përmbysjen e narko regjimit, të narko shtetit, të narko drejtësisë dhe njëkohësisht edhe të narko ekonomisë në mënyrë që vendi të kthehet prodhimit të mbështeten në fermerët shqiptar, të mbështeten fabrikat që prodhojnë në Shqipëri për tregu vendas, sidomos për eksporte, sepse po falimentojnë edhe për shkak të kursit të kriminal të përmbysur nga aparat e drogës dhe nga pastrimi parave, por edhe nga politikat e qëllimta për të falimentuar fabrikat, për të falimentuar prodhuesit, për të favorizuar importuesit. Zoti Meda, unë vinë nga korpusi shoqërova protestuesit e forumit rinor Partisë Demokratike, drejtës së Partisë Demokratike dhe pash kudo që kishte forca policie. Si u duket bindimi që është bërë ditën e sotme për protestën? Me shihni se një lloj friksimi ndaj asaj që ka mund të mendohet një lloj skenari mundshëm për dhunë apo një agravim situatës ndaj protestuesit? Vet dënimi i politik i deputetit Soljani është i treguar se tmerrët që ka kjo qeveri nga aferat të saj, me denoncimet kurioze që kanë bërë të bëjnë të deputet të opozitar, apo edhe gazetar, në keni vuajtur edhe vetë, si gazetar, kolegët tuaj, përsekutimet edhe për ndjekjet të sa herë jeni zbardhur afera kriminale të këti regjimi, kështu që kjo është një qeveri policeske, është një regjim policeske që nuk ka asnjë lidhje me shtetin e të drejtës dhe njëkohësisht mos harrojmë se është edhe një regjim patronazhistës, survejusish, intimidusish të qytetarëve kudo, në administratë publike, në sektorin privat, në lagje, në çdo komunitet. Edhe sot shqiptarë tregojnë që ata nuk kanë vëmend as të intimidohen, as të friksohen, sepse është narkoqeveria që ket nga aferat e saj dhe shumë prej cilave janë denoncuar nga vetë eksponent të kësaj qeverie, siç e dini ju, ishte ndeshkryeministri për 10 vjet, që ka qenë zoti Ameta, ka treguar se kush janë pronarë faktik i senatorit Tiranës, ndërkohë senatori vazhdonin me lekët e nuk ekziston, ndërkohë gjithë Tirana është plot me beturina me lera. Zoti Meta, por ndërkombëtarët, reagimet e ndërkombëtarëve, si vini parë kundrejt opozitës, kundrejt Partisë së Lirisë? Tani, kur flas për ndërkombëtarët e kanë fjalën për ambasadorët në vendin tonë që her pas here reagojnë ndaj çështjeve të caktuara nëpërmjet rrjeteve sociale, reagimeve të tyre publike. Tani nuk jam këtu. I fundit ka qenë ai djegës e karrikeve. Nuk jam këtu për të marrë me djegët e karrikeve, këtu është djegë kushtetuta. Jo, e kisha për reagimin e tyre. Ne kemi parë diplomatë që kanë dalë edhe për të përkrahur betimet të klana, pamtarë gjykatës kushtetuese. Kemi parë çuditërat e jashtëzakonshme. Kemi parë edhe një zyrtar të papar të FBI-s shumë të lartë me Gonigalin që ka përfunduar pas hekurave edhe në atë dosjen e me Gonigalit që është mbyllur marrëveshje, jam në 15 me Gonigal tjetër pak të njëjtë. Zoti Meta, e ndjeni sot mungesën? E tregon se si ky regjim korrupton ndërkombëtarët, Tani kur blihet një drejtor aq i lartë i FBI-s, të tjerat janë më të leta për. Duke qenë se jemi në fund, dua të pyes ta mbyllim me ndoshta pozitivitet, nuk e di. Ky është vendi ynë, edhe ju mungon bashkëkryetaria juaj më e gjatë e LSI-s, Monika Kryemalli sot. Apo do e gjejmë në shesh? Mendoj se Partia e Lirisë është në rrugën e duhur edhe do të shkojë deri në fund kazës së saj për t'ju rikthyer lirin të gjithë shqiptarëve edhe atyre që janë të lirë për problemet e tyre. Qeveri teknike? Qeveri teknike, jeni dakord për qeverin teknike? Pas, në sotim do kishtë bërë me të.
Thank you.